Jemi gati? Shohim pak në arenë nëse fermerët janë gati për zhvilluar sfidën ose jo? Fermer? Fermer! Jemi gati, fjo! Jeni gati, edhe ne jemi gati për ju! Atëherë, para sfidës, me lejoni të lexoj një falënderim i përzemët për shoqërinë e sigurimeve Alpsig për mbështetjen dhe suportin për gjatë rrugtimit të këti formati. Në këto 20 vite në treg ka fituar besimin dhe besnikrin e qytetarve me pagimin e dëmeve në kohë rekord dhe korrektsin e treguar në çdo situatë. Alpsig, vlerat që na bashkojnë. Ashtu si që bashkoj sot fermerët ton në sfidën e radhës. Sfida nuk ka ndonjë shpjegim shumë të madh. Tjerë të dy konkurentët, të dy sfidantët, duhet ngjiten në murin vertikal. E pari që kap nga murin shpallet fituese, dhe jenë dy profesionist për se cilin nga sfidantët, të cilët do jenë të kujdesshëm. Mos ndodhin në një incident, gocat e din sfidën shumë mirë se ç'duhet bëjmë. Ne jemi gati, gjithë fermerët tjerë janë gati, publiku është gati, me rënjën e gongut, nis sfida! Jepi! Jeni okej, gocat? U vrave, Diteja? Jo, jam okej. Je okej? Zbritjen, kujdes. Jesi ka rritur kape para të amurin. A një kemi zbritjen me kujdes. Ajë, më zbrit. Lësho. Okej. Nga sfida e sa po zhvilluar dhe e sa po përfunduar, Jesi arriti e para të kap flamurin, por nuk duhet të jemi të mërzitur për faktin se ka përfunduar gjithçka. Nuk ka përfunduar gjithçka, pasi Diteja ka 12 orë nga ky moment shpresë për të qenë sërish pjesë e formatit nga votat e publikut. Kështu që Fjor, shpallim fituse në rrugtim akoma në ferm, Jesi shumë urime. Votoni për Diteja se ju vdiqa. Jesi urime, ndërkohë që do doja të sqaroja edhe një herë Diteja sa i përket asaj që e pret. Diteja, më thuaj. Si fillim, ke mundësin që të zgjedhësh, nëse dëshiron që të vijosh garën, duke kërkuar një mundësi të dytë nga publiku, por po ashtu edhe mundësis që veta gajt ofron për të shkuar në Arameras, ose të largohesh përfundimisht nga gara. Do vazhdojmë. O, Fjor, nuk kam shumë... Nuk kam shumë rrëve banjo, kam nevoj për rrëve banjo. Diteja, të lutem, më dëgjo pak. Po. Nga ky moment, stafi i fermës VIP do të të shoqëroj në një hotel ku do të qëndrosh 12 ore izoluar. Gjatë këti 12 orëshi, publiku do të të votoj nëse dëshiron të të shoh dhe të të jap një shans të dytë për të shkuar në Arameras, ku do të duhet të përballesh me Butçkon. Okej. Në rregull? Në rregull. Televotimin e hap zyrtarisht tani. Votoni! Votoni!